Ecurie negative në rezultate për ekipin e basketbol të meshkujve të Vllaznisë ka vazhduar dhe në javën e dytë të kampionatit, ku Qelbët pas ditën e së premtes kanë udhëtuar drejt Durrësit për të ndeshur me Teutën Vendase, kampion në fuqi e vendit, dhe në fund takimit është fiksuar rezultati 101 me 56 për Durrësakët, ndonse ku Qelbët janë munduar të rezistojnë. Ato kanë pasur shumë të vështirë të rivalizojnë me pretendentët kryesorë për fitimin e titullit kampion. Në radhë aty luan dhe basketbollisti Shkodran Robesh Estani, i cili u tentua nga Vllaznia verën që shkoi, por pa arritur dot të bëhet pjesë e saj. Dhe mbase mosare këti lojtari, ishte nisja shkatërimit të ekipit Shkodran që u shoqërua me pas në largimit Ranjit dhe Refik Vorfa dhe pas tjetë Ervin Berdicës, Herion Faslis dhe Daniel Ekndrejt në takimin e lojtër në Ramazanjala, të uta nuk e ka patur asnjëherë problem sigurim në avantajit që ka nisë që në sekundet e para dhe ka përfunduar me diferencën e matë pikeve në fund. Humbje me 25 pik diferencë të rgondë njërë tjetër sa vështirë, do ketë kjo ekip për të konkuruar si barabart në kampionatin aktual, Goga Basket e mundi javën e kaluar brenda në Shkodër, tashmë dhe të uta madje thellësisht me pas do jetë ndoshta rradhë Tiranës dhe Partizanit. Në pamjet e parë Vllaznia do të mund të konkurrojë vetëm me Kamza Basket, por do kjo fundit duhet më organizuar se skuadra shkodrane, largimi disa titullarëve nga Kuqilut, apo dhe problemi dalë së fundi me ullin e fundit, në dispozicion të ti, kanë prishë jo pak raportet.